nga mësimet e nënësime. Nëna ime më ka mësuar shumë gjëra, prandaj ajo me të drejtë konsiderohet një shkollë e madhe, të cilës unë jam shumë borxhli. Sa shumë fara të dashurisë, diturisë dhe mirësisë ajo ka mbjellur tek unë. Pastaj këto pemë i ka ujitur dhe i ka përgatitur derisa ato i dhanë frytet e tyre. Të dua, o nëna ime, të falënderoj, o nëna ime. Prej asaj që më ka mësuar është fjale Allahut. Edhe sikur të kishin vetë nevojë për të, ata u jepnin përparësi atyre para vetvetes. Pra, më mësoi se muslimanët e hershëm sahabët, edhe kur kishin nevojë të madhe për diçka për veten e tyre, ata atë gjë u jepnin vëllezërve të tyre besimtarë dhe kështu e linin veten keq në të mirë të të tjerëve. Unë u habita nga kjo dhe pyeta nënën: "Si është e mundur kjo, o nëna ime?" Ajo më tha: "Ky ajet, o biri im, është shpallur për një njeri dhe bashkëshortën e tij, nga veprimit të cilëve Allah i madhërishëm ka qeshur. Njëherë një njeri i uritur ka shkuar të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, sepse nuk gjente asgjë për të ngrënë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i pyeti gratë e tij nëse kishin diçka për t'i dhënë njeriut. E ato thanë që nuk ishin asgjë tjetër përveç ujit. Atëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam tha: "Kush e gustit këtë njeri?" Një njeri prej ensarëve tha: "Unë, o i dërguari i Allahut." Pastaj e mori njeriun e qoi në shtëpi dhe i tha bashkëshortes e vet: "Nderoje me diçka musafirin e të dërguarit të Allahut." Ajo tha: "Në shtëpi nuk kam asgjë veç se pak ushqim, i cili mjafton vetëm për fëmijët e vegjël, të cilët janë shumë të uritur." Ai i tha: "Përkatite atë ushqim dhe vini fëmijët në gjum kur të kërkojnë darkën." Ajo grua e mirë e përkatiti darkën dhe i vuri fëmijët në gjum të uritur. Pastaj e servoi ushqimin për musafirin. Pastaj u qua kince po e rregullonte llambën dhe qëllimisht e fiku. Sahabio dhe bashkëshortja e tij në rësirë bënin kince pohan nga ushqimi i shtruar, që të mos e ngushtojnë musafirin e tyre, ndërsa ushqimi ishte i pakt dhe asçi mjaftonte për të gjithë. Kështu edhe të dy bashkëshortët fjetën të uritur. Kur gdhiu mëngjesi, njeriu shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ai i tha: "Allahu ka qeshur me veprimin tuaj, e ka pëlqyer veprimin tuaj dhe ka qenë i kënaqur me juve dyve." Ky rast ka qenë shkak për shpalljen e këtij ajeti.